Prokuroria e Sarandës ka lëshuar 12 masa sigurie ndaj disa personave, mes tyre punonjës policie, oficer, inspektor dhe biznesmen në kuadër të një hetimi për ndërtime dhe shpërdorim detyre në zonën e Sarandës. Siç mësohet, mas sigurie është caktuar dhe për krye-inspektorin e Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit në Sarandë, Eduard Veliu. Në listën e personave ndaj të cilëve janë marrë masa përfshihet dhe biznesmeni Papa, i lidhur me objektin Oaz, si dhe Koçiu, oficer policie. Ndërkohë është arrestuar dhe Shkrepa, specialisti policisë në Ksamil, ndërsa ndaj Satkës është caktuar masa e sigurisë arrest në Burg. Mas siguri është vendosur dhe për biznesmenët Drami dhe Bajo, lidhur me një objekt për të cilin më herët u arrestuan 4 oficerë të policisë së shtetit, mes tyre dhe ish shefi i policisë së Sarandës. Mas siguri edhe për ndërtuesin Koshi, i cili dyshohet se ka ndërtuar dykate pa leje në qendër të Sarandës. Çështja është e lidhur me arrestimet e mëparshme të zyrtarëve të policisë së Sarandës.